Ideja lindi nga unë kaloj verat këtu në Velipojë, megjithse mund të kem, domethënë mund t'i kaloja kudo kisha unë dëshirë, kam zgjedhur t'i kaloj në Velipojën tonë të dashur, ku kemi dhe kujtimet tonë të fëmijërisë, sepse Velipoja ka qenë dikur arratia vetme e shkodranëve. Dhe gjithë hapësira publike të pashfryzuara, gjithë ky plazh i pari dimensionum, i virgjër, nga aty dhe më thanë lindi ideja që diçka mund të bëhet. Mund të festival bëhet në vendet të ndryshme të botës dhe keni menduar që ta implementoni edhe këtu në Velipojë, apo jo? Po, ky është një festival i cili zhvillohet në vendet ndryshme të botës dhe vjen si formën, në formën e një konkursi. Dhe ideja ishte ta përfshinim dhe Velipojën në hartën botërore të këtyre festivaleve. Të jetë, domethënë, edhe Velipoja një zinxhir që lidh këtë eveniment të rëndësishëm. Gevizën, e hapësh një koment për nisjen, organizimin, si ka qenë përgjatë këtyre ditëve? Ka qenë një eksperiencë komplet e re, kjo event është komplet i ri në Shqipëri, zhvillohet për herë të parë. Ka qenë vështirë, por jemi jashtëzakonisht shumë të kënaqur nga rezultati deri në këto momente që flasim, pasi artistët vijnë nga vende të ndryshme të botës, siç edhe ju e thatë, janë artistë që kanë shumë eksperiencë në evente të tilla. Një nga artistët, artistja letoneze sapo ka marrë një çmim të parë në një event të tillë, artistja bullgare ka një eksperiencë shumë vjeçare, 20 vjeçare, ndërkohë që artisti kroat, që është tjetë i veçanë, artist profesionist që marrin pjesë në kompeticionin në gjithë botën, në evente të tilla në gjithë botën. Për këtë arsye, nga që është edhe eksperienca e parë për Shqipërinë, kishim nevojë pikrisht për eksperiencën e tyre për me arritë një rezultat pozitiv. Kur ka nisur? Kemi përfshirë artistë si dhe ka nisur me datën 24. Sot është nata e fundit, dita e fundit. Sot është nata fundit, po, që do të përmbyllet me, do të jetë një natë festive, me të ftuar special edhe me ndarjen e çmimeve, një për artistin ndërkombëtar dhe një për artistin e ri. Juria nga kush përbëhet? E votimit, doja të theksoja, sepse festivali është menduar si tillë që të përfshi grup moshat e ndryshme, target grupet e ndryshme. Janë në festival, kemi masterclassat me studentët e ri, artistët e ri, të cilët kanë punuar përgjatë kësaj periudhe këtyre ditve afër artistëve profesionistë, sepse realisht send art është diçka e re në Shqipëri, nuk është se edhe artistin shqiptar e kemi zgjedhur me shumë vështirësi, i cili nuk kishte një eksperiencë të tillë. Po, këtë duhet të pyesja, si e keni bërë me artistin shqiptar? Është një person që punon në fushën e skulpturave dhe është... Po, kemi përzgjedhur Adrian Ardian Pepën, i cili është një skulptor i mrekullueshëm dhe gdhënd mermer dhe gur dhe pse jo edhe rërën. Pra është eksperimenti i tij i parë me rërën. Dhe si ishte rezultati? Shumë mirë, një rezultat i mirë. Interesante, sepse gjithë përgatitja e materialit të rërës është një eksperiencë në vetë, në fakt, dhe kjo ishte, si të thosh, i shërbej edhe si një tip mësimi, dhe më thonë një... Farë skulpturë bërë e artisë shqiptarë nëse mu të adim? E figurën e zadrimores. A, figurën e zadrimores. Këshu që e afer dhe me zonën e Velipojës, këshu që pas ka gjithur dhe një element interesant. Qëfar, ose cilën nga skulpturat në rërë që janë bërë mund të veçoni si ndo një nga të preferurat? Apo nuk e themi me që jemi në natën finale? Jo. Preferojmë t'ja lajmë publikut që do të votoj. Do të votoj online. Këto doja të pyesja, si votohet, si është procesi votimit, kush e zgjedh fituesin? Të bëni follow Las Art Festival në Instagram, aty do gjeni një link dhe do votoni deri në Dark Vaughn artistin fitues. Aty janë të publikuara fotografitë e skulpturave. Janë dhe artistët aty të publikuara, mund të hyni në website-in dhe të klikoni artistin fitues. Për ne që është, e kemi dëgjuar për herë të parë festivalin e rërës dhe nuk kemi shumë informacion dhe nga vendet për rreth. Ju thatë që duhet një lëndë e veçantë ose mënyra si se përpunohet rëra për të krijuar skulptura është e veçantë. Çfarë nën kupton kjo? Na tregoni pak se si për mënyrën e bërjes së këtij procesi.
duhet kriju një mas impakte që ti të kesh mundësi dhe të gdhëndësh më vonë dhe të luash me materialin. Por duhet gjithë procesi është një punë shumë duhet përgatitet shumë kohë më përpara gjithë impaktimi i rërës për të kriju një mas impakte. Por doja të theksoja se në festival nuk kemi vetëm sand art, po kemi dhe land art. Që materiale land art është i njohur si një medium i cili është zhvilluar, është krijuar në vitin 1960, i cili vjen dhe krijohet me materiale nga toka, nga natyra. Kemi dy artist land art, artistin kroat Nikola Faler nga Kroacia, i cili punon me baticat dhe zbaticat, me dekoret të cilat ai krijon në momentin që uji largohet nga toka, dhe kemi dhe artistën greke e cila ka eksploruar pyllin e mrekullueshëm Velipojës dhe ka mbledhur materiale dhe ka kriju një vepër mjaft interesante e cila është edhe ndërvepron mund të them me publikun. Doja t'ju pyesja sa orë duhet për një punim në rërë, për një skulptur në rërë? Duhen ditë, po, dhe ka të bëjë sidomos me madhësinë e skulpturës që do të krijosh. Sa më shumë kohë të kesh në dispozicion, aq më shumë mund të bësh me skulpturën. Po, mua natyrisht më lind pyetja, duke qenë se janë skulptura prej rërë, kushtet klimatike a ndikojnë që një skulpturë e tillë mund të prishet, qoftë era, qoftë në rast se është afër detit, edhe batica zbatica, ndonjë dallk mund ta prish. Si funksionon lagështira ndoshta e rërës? A ndikojnë kushtet klimaterike? Ndikojnë, por punimet janë tralizume mjaft mirë nga dhe të ngursume mjaft mirë nga skulptorët profesionistë, kështu që mund të rezistojnë të paktën deri në mbylljen e sezonit të veror. Si njoftuat të huaj, të artistët të huaj që po marrin pjesë në këtë kompeticion? Kemi bërë një kërkim shumë të zgjeruar në detajuar në internet dhe kemi dërguar ftesa ndryshme. Mund të them që kemi arritur të sjellim artist mjaft mirë për një edicion të parë që është një eksperiencë e parë për Shqipërinë. A ka benefite financiare apo është më shumë pasion për ata të cilët e praktikojnë këtë lloj arti? Ato e panë si një intrigë dhe si një kureshtje më tepër të eksploroni në Shqipërinë. Disa nuk ishin dëgjuar asnjëherë për Shqipërinë. E dinin që është eksperienca e parë edhe për Shqipërinë dhe janë këtu. Dhe kanë qenë shumë bashkëpunues, duke na tregu detaje se si do e ndërtohem, se si çfarë materiale duan dhe gjithë procesi. Çfarë merr çmimi i parë? Çmimi parë mundësohet nga Abi Bank, mund të them, dhe vlerësohet me një shumë prej 1.000 eurosh. 1.000 euro, 1.000 euro është çmimi që merë fituesi i skulpturave. Uroj sukses edhe për gjatë natës. Mund të them, këtë festival vjen me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, e cila ju ka mbështetur për ta realizuar. Unë juroj suksese për gjatë ditës e sotme edhe presim fituesit nga ky kompeticion i veçantë në rërë. Faleminderit. Mirupafshim.